Nga kjo e martë, Fredi Beleri ka edhe 24 dit në dispozicion për të betuar si kryebashkiak i Himarës, edhe pse prej 3 muaj shëndodhet në paraburgim në akuzën e shitbleries së votës. Përfaqësuesi ligjor i rithemelimit në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, i pranishëm në protestën e një ditë më parë, thotë se ligji e ka të përcaktuar qartë, se afati 3 mujor për betimin e Belerit, nis në ditën kur është konstituuar këshilli bashkiak, akt që është kryer në 27 qershor. Ligji parashikon që në qoftë se nuk paraqitet për 3 muaj në detyrë, Këshilli Bashkiak ka të drejtë t'i kërkojë qeverisë shkarkimin e tij. Sigurisht ky afat fillon nga data që duhet të paraqitej në detyrë, domethënë nga data e mbledhjes së parë të Këshillit Bashkiak, pra ka ende një muaj kohë. Në të njëjtën linjë është edhe avokati i Belerit Geni Gjyzari, i cili thotë se vendimi për ta çuar sa më shpejt në gjyq Belerin shton dyshime se drejtësia do t'i komunikoj dënimin për para datës 27 shtator në mënyrë që kryeministri ta ketë më të lehtë për ta shkarkuar. Nuk jemi tek rasti i mosmarrjes së mandatit pasi Beleri nuk është lejuar të betohet e përpasoj të marrë detyrën. Ligji e ka të përcaktuar qartë, kryetari i bashkisë shkarkohet kur është dënuar me vendim të formës së prerë dhe duket se institucionet e drejtësisë po nxitojnë që ta dënojnë me një gjyq. Nuk po respektojnë asnjë afat procedural, asnjë procedurë ligjore, dhe e gjitha po bëhet nën motën makiaveliste, qëllimi justifikon mjetin. Ta dënojmë dhe ta mbyllim këtë histori. Ligji për veçqeverisjen vendore parashikon se mandati i kryetarit të bashkisë ndërpritet kur nuk pranon të bëj betimin, dhe ai shkarkohet në rastet kur dënohet penalisht, kryen shkelje të rënda të kushtetutës dhe ligjeve, apo kur nuk paraqitet në detyrë më shumë se 3 muaj pa ndërprerë. Beleri ankimoi disa herë arrestimin e tij duke kërkuar hetim në gjendje të lirë, çka do t'i mundësonte atij edhe betimin si kryebashkiak, por si gjykata e apelit ashtu dhe ajo e lartë vajtën në fuqi masën e arrestit me burg. Fredi Beleri, kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, u arrestua 2 ditë përpara zgjedhjeve të 14 majit nën akuzën e shitbleries së votave në Himar, duke u bërë i pari kryebashkiak që siguroi fitoren nga burgu, duke lënë pas socialistin Jorgo Goro me 19 vota diferencë. Ky i fundit vijon komunikimin me publikun në rrjetet sociale në cilësinë e kryebashkiakut të Himarës, duke folur dhe për projekte të së ardhmes. Kjo le të kuptohet se majoranca është e përgatitur për ripërsëritje të zgjedhjeve në Himar, ku me gjas kandidati i saj do të jetë sërish Jorgo Goro.